Analisti i njohur Milaim Zeka do të jetë me mua në këtë moment në një lidhje direkte për zhvilluar një bisedë. Mirëmëngjes zoti Zeka, mirë se vjen në Breaking. Mirëmëngjes, të nderuar. Vrasja po ma hoqa te zoti Zeka, vetëm Milaim jam më i shlirë me fort. Faleminderit që ma dhat lejen t'ju drejtohem në këtë mënyrë. Atëherë. Faleminderit. Vrasja e Liridona Ademajt pa diskutim që ka tronditur gjithë opinionin shqiptar këto ditë. Unë dua të bëj një pyetje të drejtë për drejtë. Vrasja e Liridonës në këndvështrimin tuaj është një krim familjar apo një komplot kriminal? Është absolut një krim familjar, një krim i zakonshëm, por që është bërë i jashtëzakonshëm edhe shumë i madh për faktin se Naim Murseli ka qenë këshilltari i shpresidentit Bexhet Pacolli dhe Naim Murseli ka qëndruar në qarqet më të larta politike dhe kulturore të shqiptarëve të Shqipërisë edhe të Kosovës. Ka qenë bashkë me Edi Ramën, ka qenë bashkë me Hashim Thaçin, me Pacollin, me të gjithë liderët politikë, 3 ditë para vrasjes, kur ai veç i kishte dhënë në dorë vrasit një pistolet dhe kishte planifiku vrasjen e gruas së tij, ai ka festu ditëlindjen me Rita Orën, këngëtarën tonë të madhe, edhe e paraqet babain e Rita Orës si mik të tij të ngushtë. Kështu që ky njeri që hyn në kategorinë e narcisistav, do më thonë ka qenë një narcisist, tipat e tillë janë të dashuruar në vetë vete, nuk e pranojnë në mënyrë absolute refuzimin që mund të abej dikush, e dojnë famën të cilën nuk e kanë, dojnë famë false, dhe në momentin që Liridona e ka refuzuar këta janë në gjendje edhe të bëjnë vrasje. Çfarë ka refuzuar konkretisht Liridona, Milaim? Çfarë mund të ketë refuzuar? Po, për shembull, teoria ime në bazë të dokumentave që posedojnë, në bazë deklaratave, dokumentacione që ekziston pranë hetuzve policor, që kanë bërë një punë të shkëlqyer, ka mundësi që ndër të tjera, përpos shfrenimin e madh që Naim Murseli e ka treguar me femra të panumërta, si duket i ka shkaktuar dhimbje dhe probleme të mëdha familjare, nga se Liridona ishte nënë e 2 fëmijëve. Dhe unë posedoj një SMS nga një Amerikan, shumë i njohur, por nuk du ta bëj, do më thonë, publik emrin e ti, ku Naim Murseli i kërkon hua 8.000 euro dhe i thot që pas 4 muajve do u akthej 12.000 euro. Do thot ky ka marrë borxhe me kamata. Me fajde. Me fajde, po. Dhe ky Amerikani sigurisht që refuzon. Pastaj kërkesa e dytë e Naimit tash që, okay, atëre ja ka mundësi të më japësh 3.000 euro. Dhe më thonë nga 8.000, zbret në 3.000. Tani imagino se sa shqiptarit në Suedi, sepse po marrë mesajët e pa numërta, se sa shqiptarve në Suedi, në Gjermani, në Zvicër, u ka morë hua me fajde vetë, do më thonë duke e caktuat përqindjen, dhe si duket i ka shkaktu një turbulencë të jashtëzakonshme ekonomike, një vajze e cila ishte stabilizuar në Suedi, e cila kishte hapur një firmë pastrimi atje, e cila po jeton të në vendin ma social në krejtë rruzullën toksor, dhe që kishte siguri për fëmijët e saj. Në momentin kur ky njeri e detyroj Liridonën të lëshoj Suedin si një vend të sigurt dhe të rehatshëm për nana dhe për fëmi, me siguri që këto probleme u acarun edhe ma shumë dhe do dalin edhe problemet të tjera, do më thonë, por nuk është njërë absolute
motivi vrasjes sigurimi jetësor i Liridonës, siç u spekulu në fillim, ose unë personalisht nuk besoj në mënyrë absolute që vrasja ndërlidhet në ndonjë mënyrë për devijimin eventual seksual të Naimit. Dhe pikërisht kjo ishte pyetja ime e radhës, duke qenë se hidhen hipoteza mbi politikan, mbi orientimin seksual të Naim Urselit, probleme financiare që ju i theksuat. Në optikën tënde, si do ta konsideronit një akt të tillë? Dhe pse u largua nga Suedia Naim Urseli, duke detyruar kështu edhe bashkëshorten e fëmijët që ta ndiqnin pas në Kosovë? Dhe mbi të gjitha, si ka mundësi, Milaim, që një person që jeton në një vilë e cila kushton afro 500.000 euro, si që raportojnë mediat, të detyrohet të marrë 3.000 euro me fajde? Shiko, edhe këtë vilë dhe gjithë pasurinë e ti, Naim Urseli e ka krijuar me ndihmën drejt për drejt të Bexhet Pacollit. Dhe Naimi e ka mashtru mas shumë të prej gjithë njerëzve, dhe më thonë njeriu më i mashtruar ose viktima më e madhe e Naim Urselit është Bexhet Pacolli, i cili unë nuk di ta spjegoj cile është arsyeja që i ka besuar këti njeriu. Por natyra e Bexhet Pacollit është kjo: ai është një gjeni i pa diskutueshëm i biznesit. Por njerëzit të cilët e njohin nga afër, është një naiv i jashtë zakonshëm, një njeri i cili ndikohet brenda pak minutave për mirë dhe për keq, njeri i cili çuditërisht ju beson njerëzve që një njeri normal nuk do t'ju besonte. Për shembull, në Suedi një X person në të kaluaren e kishte gënyer Bexhet Pacollin se ka qenë deputet i kuvendit, deputet i parlamentit të Suedis, ndërkohë që ai njeri ishte një punëtor i zakonshëm brenda parlamentit që e barte postën prej një zyre në një zyre tjetër për llogaritë një partie politike që ai i takonte. Dhe kur une i tregoj Bexhet Pacollit se ky njeri kur njëtën e ti nuk ka qenë deputet, kënë vend që të më falenderoj, për shemull, njerëzit që i dhonë informacionet sakta dhe korekte, kjo trembet për i tyre dhe fillon me më shiku me dyshim. Të njëtin informacion unë personalisht ja kam dhonë ati dhe shefit kabinetit Jetlir Zymberaj, dhe i kam thonë që Naimi nuk ka pas nevojë të kërkoj ndihmë nga ju për operacionin e ti në Suedi, sepse Suedia i bën operacionet falas për nën shtetasit e vetë. Unë personalisht e kam pas një operacion vitin 2012.